sensibilizimin ndaj dhunës së grave dhe vajzave. Ky është mesazhi që përçon piktura murale më e madhe realizuar deri më tani që piktori Toni Sulo, me origjinë nga Korça dhe që studion në Selanik, i ka dhuruar qytetit. Ky mesazh i fortë është përcjell nëpërmjet një vajze të bukur, e cila është dhunuar verbalisht dhe fizikisht. Ky është një projekt i UNDP-s në bashkëpunim me Bashkinë e Korçës nëpërmjet njësisë kreative. Projekti është fituar nga një grup të rinj dhe titullohet Safe Cities dhe ka për qëllim sensibilizimin e qytetarëve nëpërmjet pikturave murale dhe duke përcjell tre mesazhe të rëndësishme: dhunën ndaj grave, sigurinë në rrugë dhe bullizmin në shkolla. Këto dy mesazhet e fundit do të realizohen shumë shpejt nga të tjerë artistë. Për piktorin Toni Sulo nuk është hera e parë që realizon pikturë murale pas shiftit nën çadër. Tashmë ai vjen me një pikturë shumë herë më të madhe në rreth 140 metra katrorë sipërfaqe dhe me një mesazh të fortë dhe ndërgjegjësues. Do ndesha të falënderoja Bashkinë e Korçës që përsëri më ftovi në Korçë për një pikturë tjetër murale. Këtë radhë arritëm pak më lart, bërëm pak më të mëdha. Nga më të madhe që me që kam parë në Shqipëri. Sa e vështirë ishte për ty të realizoj një pikturë kaq të madhe murale? Për mua është edhe unë, s'kisha bërë tjetër kaq të madhe, ishte herë e parë. Mesazhi që përçon kjo lloj pikture? Mesazhi është ju po, unë e zgjodha kur më tha janë këto tre piktura që do bëjnë me këto tre mesazhe, unë zgjodha këtë. Femra ka të tëra të drejta siç ka dhe mashkulli. Të lëviz natën, pa frikë. Pikturat që do të realizohen në fasadat e pallateve në unazën e qytetit, krahas bukurimit të qytetit në këtë zonë, synojnë edhe sensibilizimin e qytetarve ndaj fenomeneve si dhuna, siguria rrugore dhe bullizmi.